Çifti tjetër është Gledi dhe Nidora. Një këngë fantastike, everything bërë. Është sfidë, goxha e vështirë për mu. Jemi tjerë sa hija në një po. Gjatë audicioneve të fshehura, Nidora këndoi Ku është dashuria, ndërsa Gledi Too Many Tears. Many tears burning my dreams, all of this hate and all of this pain burning all down as my anger rains till everything, everything burns. Bravo! Jom shumë, wow, give me five. Ne mi shumë të aqëra, dhe da punoj ma kohë. Shumë! Bravo! Nuk ke nevojë të bësh me pak tjetër lullet që bën Anastasia, sepse ato janë lullet momente që i ka bërë Anastasia. Do të ishte më e mrekullueshme që ti të bëje lullet e tua, po gjithmonë në kuadër, në harmoni të këngës. Everyone screams, burning the lights. Këtë ndojmë një duet njëftë veçanë. Do jetë një sfidë bukur dhe thëmë të njëtë në kove e vështirë. Tashmë Nidora dhe Gledi janë gati për betejën e tyre. Po të thuhet se gjysma jonë eliminohet sonde. Normal që jemi tonë edhe shumë të ndarë, besoj që dalë sa më mirë, besoj. Uroj mos bëj asnjë gabim, dalë perfekte. Ky është ringu i The Voice of Albania, këtu vazhdojnë ende betejat mes më të mirëve të përzgjedhur nga audicionet e fshehura. Ajo vështirë të pranoj një jo për përgjigje, zonja dhe zotri Nidora! Ndërsa a i edhi në The Voice për të marrë një po nga idulli i ti. Kur a i tha po, a i i tha jo dhe zgjodhi Alma Bektashin. Sonte, pret një po ose një jo nga Alma Bektashin. Zonja dhe zotrin, Gledi! Let's filloj sfida. She sits in her corner, singing herself to sleep. Just journeys of filthy pages, feel is gone astray. But she will sing till everything burns, while everyone screams, burns. Smile.
Okej, okay, Elton, kjo është çështje personale. Edhem afroni pa nga unë, mos keni frikë. Si më thënë, nuk zgjedhun, zgjedhin ata aty. Unë menoj që menimi im personal është që Gledi ndiheshe shumë mirë. Ndiheshe shumë mirë, ishte në shumë mirë. Pavarësisht se kam inat që nuk zgjodh. Tani, unë di që Everything Burns këndohet nga një vokaliste e jashtëzakonshme dhe nga një njeri i cili si punë të parë ka kitarën. Pra Ben Moody nuk është këngëtar, është kitarist i cili me raste këndon dhe ka kënduar në këtë këngën. Dhe besoj pesha më e madhe i bie Nidorës në këtë rast. Miriam, mendon ashtu? Mua më pëlqeu performanca juaj, sidomos për një arsye sepse në rastin tuaj shpesh herë ndodh që emocioni vërtet bën veten edhe shumë herë të pushton në pozitën që ju ndodheni në këtë moment, dhe ju futet një gjë që është shumë e rëndësishme dhe është emocioni. Ju arritët me këtë këngë edhe të performoni, dhe për këtë gjë ju përgëzoj të dyve dhe punën tuaj, kështu që nuk do dija këtë zgjidhje. Sidi, do doja të përgëzoja Almën dhe Landin për zgjedhjen e zgjuar që kanë bërë, sepse kam përshtypjen që nuk ka qenë thjesht të zgjidhen një duet midis këtyre dy vokaleve. Për sa i përket Gledit, mund të them që ka qenë në kufit e perfektes. Faleminderit. Gjithashtu nuk dua ti mohoj Nidorës atë veti që ajo kishte dhe nuk gaboi në zërat e dytë, përveç se kur u mundua të bënte diçka lart dhe u rrëzua në një farë mënyre. Por prapë jam dakord me stilin e flokëve të Gledit. Nuk pajtohem. Okej, okay, do një panoramin 360 grad. A i mund të mos jetë dakord, unë të kam zili. Po nuk më lënë të imbaj ma ashtu. Vendimi është i yti Alma Bektashi. Atëherë, si Nidora dhe Gledi kanë flok fantastik që të dy, Plasidi. Kanë edhe... Nidora një gocë mrekullueshme, një gocë fantastike. Gledi, unë sot u befasova prej teje dhe të zgjedh ty. Gledi, shkon në Netot Live. Nidora, faleminderit që erdhe në The Voice.